Gripi shpen, vetë dyshohet se ka prekur pullorit e mëdha në Durrës. Sëmundja laringotrakeit ka shkaktuar një ngordhje masive të pulave duke nisur nga data 28 shkurt. Tre prej kompanive më të mëdha në qytetin bregdetar janë përballur me këtë problem, ndërsa tashmë janë të mbyllura. Ndërsa bëhet fjalë për më shumë se 500.000 shpen të ngordhur. Vetëm në njëra nga pularit janë ngroposur 175.300 pula. Aktualisht, bien kontrollet e institucioneve shtetërore në të gjitha pularitë e Durrësit.